lutem, më fal. Shfaqja e dashurisë, Pici! Nëse do e përsërisim prap. Këtë do të ma paguani shtrenjtë. Muzika jonë godet drejt e në zemër. Kajto! Kajto! Lucia. Shikoni Fal Zotit, website-in je nesër mirë. po e Nuk të duket se po e ekzagjeron pak. Serial në shqip Po, kinema, ke të sepse drejtë, më faqet fal. tjera vetëm vjedhin U filma dhe tregove shumë i serialet sjellshëm tona dhe i dublin në kujdesshëm. shqip. Edhe pse unë dje të ofendova, ti erdhe këtu dhe u përpoqe ta mbrosh qiririn tim. Të falenderoj. Të jemi sinqert me ty, nuk e mendoja se ti ishe kaq e dashuruar. A mos lexove gjë emrin tek qiriu ti? Po s'e di. Po. Ndoshta po, ndoshta jo. Ah, tani, të lutem, ma thuaj. Vë bast që nesër do të jetë një ditë e bukur. Ah, pra, Kajto, ma thuaj. Shumë mirë. Nëse do të ketë diell, mund të dal të bëj surf. Pra, e lexove atë emër? Shpresoj që legjenda të jetë e vërtet, që dëshira ime të bëhet realitet dhe që Kajto ta kuptojë se sa për zemër e kam.